Do të flasim tashmë për një problematikë që përket pikërisht kësaj stine. Në momentin që ulen temperaturat edhe imuniteti ynë dobësohet, kështu që do të jemi sot në studio me Brikena Xhixha, dietologe. Përshëndetje. Do të flasim pikërisht për ushqimet që ndihmojnë për të forcuar imunitetin, për të qenë më rezistent dhe për të përballuar më mirë, le të themi, virozat. Nëse bëjmë një edhe përgjithësim, le të themi, cilat do të ishin disa ushqime më kryesore që duhet i konsumojmë vazhdimisht gjatë kësaj periudhe? Normalisht, qasja me ushqimin në ndryshimin e stinëve është një gjë shumë e rëndësishme, duke pasur parasysh që organizmi pëson një stres të vazhdueshëm në ndryshimin e stinëve, si sistemi imunitar, si ai i tretës. Kështu që marrim ushqimin si ilaçin ton të parë për të përballuar këtë stres të vazhdueshëm që kemi në ndryrimin e stinëve. Ushqimet kryesore në përbërjet e tyre duhet janë sigurisht legumet, cerealet, frutat e thata, frutat e njoma, në sasitë e caktuara ditore që i duhen çdo kujt nga ne, pa tepruar dhe pa arritur pastaj duke menduar se jemi duke ushqyer organizmin ton, po ndërkohë po marrim teprica mbasave të panevojshme për organizmin. Pra duhet tregosh i kujdesshëm edhe në përdorimin e sasi të caktuara normalisht. Duket sikur bëm një lloj parandalimi, le të themi, për të mos përfunduar tek mjekimi më pas, për të marrë medikamente të ndryshme dhe për të rënduar veten pak më tepër dhe organizmin për të rimarrë veten sigurisht nga një viroz apo nga një smundje e caktuar që i përket pikërisht kësaj kohe. I marrim me radhë, dalemi tek frutat, se ndoshta janë ato që paktën me historinë time, le të themi, gjithmonë kur duket sikur dobësohet pak zëri, sikur ka një lloj ftoje, gjithmonë është ai lëngu i limonit që bën çuditëra. Duke pasur këtë pjesën e antioksidante, antiinflamatorëve në nivele goxha të larta, sigurisht që frutat janë elementi i parë që na shkon mendja për të rritur në sasi, po jo vetëm, nuk kanë vetëm këtë nivel, kanë dhe nivelin e fibrave shumë të larta që na ushqejnë sistemin tretës dhe mbyllin një blok të gjithë elementeve për të na ushqyer në një nivel të lartë. Sasia e frutave ditore varion nga 300 deri në 500 gram në ditë, ku na plotëson dhe nevojat e mineraleve, antioksidantëve, edhe disa fruta sigurisht të stinësh, siç është shega me nivel antioksidantësh të lartë. Pastaj frutat e thata, duke mos i lënë pas dore, sigurisht në një sasi të moderuar sepse kanë një nivel kalorik shumë të lartë, diçka 20 deri në 30 gram do të ishte idealja për të marrë pjesën e frutave të thata. Bajamja, lajthia, arra shumë e rëndësishme, kumbulla e thatë, 2-3 kokra në ditë për sistemin tretës, kështu që duhet i kemi parasysh të marrim në pjesën e paradites, pjesën e mbasdites, fëmijëve ndonjëherë t'ja u japim edhe lëng, por pa e lënë më njanë dhe frutin e thatë dhe frutin e njomë të rinj që ti ushqejmë zotën me pjesën e fibrave. Pra edhe frutat e thata janë të domosdoshme, le të themi, për të patur një dietë të plotësuar në ditë të ftohta dhe për të mos rrezikuar. Kanë vajra esencial të domosdoshëm dhe esenciale do të thotë atë që trupi jon nuk e prodhon dot. Kështu që patjetër që neve do t'ja shtojmë vetes, siç thash, 20 deri në 30 gram fruta të thata në ditë. Omega 3, omega 6, shumë të rëndësishme për organizmin, për sistemin nervor. Po perimet që janë pak edhe më të vështira për të konsumuar fëmijët, le të themi, duke qenë se janë pak edhe më tekanjoz, për të marrë kështu edhe më tepër ato vështirësinë e një ftoje apo një rëndese shëndetësore, le të themi, kur duket sikur humbet pak edhe oreksi. Si t'ja bëjmë? Mama duhet i përshtaten fëmijëve në bazë të dëshirës ose shijes që kanë fëmijët dhe siç i kanë mësuar ato. Sepse nëse ai deri në moshën 10 vjeç nuk është mësuar të konsumojë perime, është pak e vështirë që ta kanalizosh për të konsumuar perimet. Megjithatë, në një nivel shumë të rëndësishëm dhe shumë të lartë për pjesën prapë kur flasim sistemi imunitar, sistemi tretës, janë në një lidhje direkte. Nëse ne nuk kemi sistemin tretës të imunizuar, ku 90% të gjithë asimilimit të ushqimeve e kryen ai, automatikisht jemi të predispozuar që të bëjmë jo vetëm patologji të sistemit imunitar, po dhe patologji të tjera që lidhen me këto pjesën e ushqimeve kaq të rëndësishme që na rrisin neve imunitetin pastaj. Cilat do të ishin disa perime që janë të rëndësishme për t'i patur në dietën tonë? Do të cilësoja specin e kuq sepse ka një nivel të lartë të vitaminës C. Domatja shumë e rëndësishme. Çdo perim që ka një ngjyrë të fortë ka një nivel të lartë të polifenolëve, antioksidante, antiinflamatorëve. Kështu që perimet që kanë një ngjyrë të fortë janë shumë të rëndësishme që ne t'i kemi në tavolinën tonë
në mënyrë të përditshme. Patjetër pastaj që vjen e stinës, nuk neglizhoj të marrim lakrën, elementet e tjerë, por janë dhe një çik të vështira në shije dhe gjithmonë duhet i përshtatemi edhe shijes. Jo se lë më pak perimet që janë në një ngjyrë më të hapur, por përqindja e vitaminës C, antioksidantët janë më të përshëndruara tek perimet që kanë një ngjyrë më të fortë. Patjetër që duhet lëmë pasdor, por nëse flasim për ushqime të cilat ndikojnë në rritjen e imunitetit, atëherë mund të përdorim specifikisht këto që po më thua. Në raste të tjera patjetër nuk i përjashtojmë as pak nga dieta jonë. Erëzat janë gjithashtu një pjesë që jep me të vërtet shumë shije një gatimi të caktuar, por ndikojnë edhe në rritjen e imunitetit? Pa diskutim që erëzat futen në listën e ushqimeve që rrisin imunitetin, duke qenë se ushqejnë në një nivel të lartë edhe sistemin tonë tretës. Një sistem tretës me një lëvizshmëri shumë të lartë, me një mekanizëm pune ku të gjithë organeve, po sigurisht edhe gjakut, ju çon të gjithë ushqimet që ne kemi marrë me bollikun që ju duhet, patjetër që ne jemi sigurisht më të shëndetshëm. Kështu që në këtë kënd marrim erëzat dhe unë do përmendja hudrën këtu. E ngrënë e pa gatuar është një antibiotik i vërtet. Kështu që kur ne marrim antibiotikun në mënyrë natyrale, automatikisht eliminojmë virozat, po dhe sigurisht situatat bakteriale që mund na krijojë organizmi. Vetëm se hudra është aq e tmerrshme me atë aromën e vet, por duhet patjetër të konsumohet e gjallë, e pa gatuar. Ka vlera më shumë biodisponibil në rastin kur është e gjallë, pastaj nuk lëm brapa sigurisht as edhe një lloj erëze tjetër. Ginger, piperi zi, piperi kuq, rigoni, majdanozi, ku lufton më së miri kur kemi një situatë të kolesterolit të lartë i bashkuar me limonin edhe me gingerin, në 1,5 kg muaj mund të shtrydhim një kokër limon, 2-3 tufa majdanoz, një kup të vogël ginger dhe ta konsumojmë për gjatë ditës. Është një terapi shumë e mirë në rastet kur kemi një kolesterol të lartë, sigurisht kur mund të vuajmë dhe nga konstipacioni, sepse rrit peristalsin e zorëve dhe ti ke një funksionim më të mirë të maksimale, themi, duke sikur gingeri është me vërtet një lloj produkti ose ushqimi që duhet ta konsumojmë vazhdimisht, pavarësisht se kam përshtypjen vonë ka hyrë në kulturën tonë të ngrënit, sepse është një erëz që nuk e kemi neve në prodhim, kështu që ne presim eksperjencat dhe çfarë na vjen nga kulturat e jashtme. Po për kurkumën, çfarë mund të thuash? Është një përzierje erëzash, i piperit zi, piperit kuq, më fal, keri është një përzierje erëzash dhe kurkuma bën pjesë te keri. Është antiinflamator shumë i lartë, ka pasur studime që ka qenë antitumoral, por do më vinte keq ta cilësoj me gjithë pjesët, elementet e mirë që i janë bërë, që ka pasur vështirësi në asimilim tek pjesa e mëlçisë. Dhe kohët e fundit ka pasur të dhëna shkencore që nuk duhet përdorur në sasi të mëdha, duke pasur parasysh publicitetin që janë bërë në efektet e mira të tij. Dhe organi shenjë që është në asimilimin e kurkumës është mëlçia. Kështu që edhe mirë edhe keq, sasia është ajo që është dozë dipendent çdo gjë. Është faktori kryesor. Nuk duhet abuzuar dhe kur ka këto të dhëna ndonjëherë unë them që edhe të mos e përdorin fare. Ti je i sigurt, më mirë mos e përdor se sa të rrezikosh. E drejtë. Nëse flasim pak edhe për çokoladën, sepse sidomos moshat më të vogla, më të reja, e kanë me të vërtet shumë dëshirë ta konsumojnë, por krijon probleme në momentin që kemi vështirësi ose një imunitet të rënd, të rrezikuar. Çokolada e zezë, ku do ka nga 70% deri 90% kakao të pastër, është një antiinflamator, ndër më të fortit antiinflamator dhe antioksidant që ekzistojnë nga ushqimet. Është përdorur gjërësisht dhe në rastet ku kemi pasur kardiopati, patologji të sistemit kardiovaskular. Këshillohet sepse ka një nivel të lartë kalorish nga 30 deri në 50 gram që të bëjë një efekt të fortë, por në rastet kur unë mendoj se forcën antiinflamatore duhet ta kemi të lartë, shkoj dhe deri në 75 gram, duke llogaritur pastaj kalorazhin ditor dhe me çfarë mund ta mbush pjesën tjetër të kalorive që më kanë ngelur nga pjesa që kam zënë me çokoladën e zezë. Por është një ndër elementët shumë të rëndësishëm kur duam të rrisim sistemin ton imunitar. Sigurisht pastaj ka edhe këtë pjesën që
është e shishme, na pëlqen, mbyllim atë pjesën e ëmbëlsisë se kur jemi mësuar që të konsumojmë edhe gjëra të ëmbla. E shtuam edhe çokoladën në dietën tonë në momente të tilla të vështira. Nëse flasim tani edhe për frutat e detit, kanë omega 3, kanë omega 6. Peshku sa më i vogël, sardelia do thosha që është një peshk i vogël, po me një vlerë shumë të madhe, është shumë e rëndësishme që ta kemi nga 100-150 gram 2 herë në javë në listën tonë të ushqimeve, duke pasur këto mbyrnat esenciale që unë parashtrova për organizmin tonë, që organizmi jonë nuk i prodhon dot, por që janë shumë të domosdoshme që ne t'i kemi, sigurisht për sistemin imunitar, por dhe për sistemin tonë nervor qendror. Kështu që mirë do ishte të paktën 300 gram peshk në javë ta konsumonte çdo njeri, i rritur apo i vogël qoftë ai. Doza vjen e njëjtë. Vetëm në rastet kur kemi një peshk më të madhe, një burr që ka nevojë për një sasi më të madhe se sa 150 gram, varion 200-250 gram në raste specifike. Nuk do lija mbrapa as legumet, as cerealet, duke qenë se japi një ushqim shumë të lartë pjesës së zorëve. Kështu që nga 60 deri në 80 gram legume ose cereali, cerealit mirë do t'ishte që kjo sasi t'ishte e përditshme, përmbajnë karbohidrat kompleks, por jo vetëm, që është i rëndësishëm për indeksin glicemik. Cerealet sa më pak të rafinuara të jenë, aq më shumë na bëjnë pjesën e pre dhe probiotikëve, që na ushqejnë sistemin tonë tretës dhe na luftojnë, na mbajnë bakteret e mira në nivel të lartë, që mos kemi as fryrje, as dhe një rritje të parazitëve, të agresionit që na krijojnë neve parazitet e brendshëm, po dhe sigurisht parazitet e jashtëm. Kështu që kjo do ishte shumë e rëndësishme. Pastaj pjesa e legumeve, 2-3 herë në javë, 60 gram, gjithmonë të peshuara krudo, të pagatuara. Të gatuara kanë pjesën e ujit, të kripës dhe këto element që ne nuk i llogarisim dot pastaj. Ato kanë specifikat e veta në gramaturë. Legume 60 gram të thata për porcion ditor të një të rrituri. Pak a shumë plotësuam një dietë të përditshme, le të themi, duke shkuar nga mëngjesi dhe më pas në vaktet e tjera. Na ka mbetur vetëm të diskutojmë pak edhe pjesën ndërmjet vakteve, në momentin që ne mund dalim me shoqërinë, duam pim diçka përpos lëngjeve të frutave pa diskutim që janë të rëndësishme. Dua të di nëse kafeja ndikon në imunitetin dhe çajrat. Këto kanë pjesën e tyre, kafeja ndonjëherë e përziem dhe me pak qumësh që na bën në vështirësi në asimilim, po na ul dhe asimilimin e disa elementeve ushqimor. Kafeina dhe teina duhet të konsumohen larg nga vaktet ushqimore. Ka raste kur ne na nevojitet se na jep ata adrenalinën, jemi më vigjilent, ka shi gjithë harkut kohor ditor, po mirë do t'ishte që kafeja t'ishte një herë, maksimalisht 2 herë në ditë, larg vakteve ushqimore. Çajrat pastaj në varësi të llojit të çajit, se nëse marrim çajin ton të malit, që është i mrekullueshëm, është plot me minerale, është shumë i mirë për të konsumuar. Shtuar pak mjaltë, që është antibakterial, pak limon, që prapë vepron si antibakterial, i jep një vlerë të pazëvendësueshme çajit ton të malit. Çaj kamomili që mund ta përdorim përpara se të flejmë gjumë që të na qetësoj. Kështu që çajrat kanë një vlerë tjetër të shtuar në të kundërt nga kafeina. Edhe gingerin që përmendëm mundemi ta konsumojmë në formën e çajit, kështu që e kemi zgjidhjen perfekte. Do kemi parasysh që sasia e gingerit jetë pak e moderuar, siç thash gjithmonë dozë dependent, sepse mund të qellojë që persona të caktuar mund të vuajnë pak nga koliti dhe sasi të mëdha, rrisin shumë peristalsin dhe i ngacmojnë. Kështu që gjithmonë fillohet me pak dhe pastaj duke parë edhe duke bërë se si reagon organizmi. Për fëmijët, është e vështirë që ti përcaktojmë një dietë bazuar në erza? Besoj që kur ne shtojmë erzat në një sasi të caktuar në ushqimin familjar dhe fëmijët janë mësuar me shijen e dorës së mamit dhe shtimit të erzave që ka bërë ajo, nuk ka rëndësi sepse ne erzën nuk e shtojmë mbi 7-8 gram në një supë që kemi bërë në familje, që është një sasi e mjaftueshme për të na ndikuar në veprimet e mira që mund të ketë ajo. Nuk ka rëndësi nëse fëmia merr të njëjtën dozë që është duke marrë i rrituri, përveç rasteve kur unë thashë mund të bëjmë të ujin me limon, me danos, që ne pim për një specifik të caktuar. Pjesën tjetër kur konsumojmë nuk ka rëndësi, mjafton që të shtojmë gjithmonë erza në supra, supra duhet të jenë gjithmonë të pranishme
regjimin e fëmijëve, të jenë të hidratuar, se evitojnë dhe këtë pjesën e të pirit ujë me kujdes, dhe kjo ndihmon që të jenë të hidratuar, rrisin minerale duke konsumuar edhe elementet që ka supa brenda, ndonjëherë është dhe më e kollajshme që t'u japësh perimet në formë supe. Ja gjerë zgjidhjen, se do të vi puna, një alternativ ka, për më tepër me metodat që sot e kësaj dite mundet të shohim vazhdimisht në rrjetet sociale, qoftë në YouTube, ka tutoriale nga më të ndryshme. Pa diskutim, edhe afërsia me dietologët është bërë më se mundur që të realizosh një dietë plotësisht të shëndetshme për veten dhe për fëmijët. Kështu që sot dam disa këshilla interesante sa i takon produkteve që na ndihmojnë për të ruajtur imunitetin, por ka një lloj produkti ose dietë ushqimore të vërtetuar që është problematike dhe e rëndon imunitetin tonë? Në qoftë se ne bëjmë dieta që duam të arrijmë shpejt një peshë të caktuar, patjetër që rëndon imunitetin tonë. Unë gjej shpesh njerëzit duan me detox dhe konsumojnë 3 ditë vetëm fruta pa pasur këto elementet e tjerë. Konsumojnë një javë rresht, një lloj regjimi të caktuar ku han në mëngjes një kokë kërvez, në drekë një biftek, në darkë një sallatë, që është një gjë totalisht e gabuar kur ti nuk plotëson të gjithë elementet që të duhen për të ushqyer çdo organ asimilimi dhe çdo organ veprimi nga këto elementë ushqyes. Kështu që patjetër në imunitet, kur ka mungesa, ndihet ndikimi veçanërisht në ndryshim të stinëve. Bëjmë një përmbledhje për ta përmbyllur edhe intervistën tonë së bashku, edhe për të rikujtuar edhe një herë çfarë diskutuam gjatë bisedës tonë, edhe për ata që ndoshta na janë bashkuar në këto momente nga ekrani. Duke nisur ndoshta nga mëngjesi dhe deri në darkë, një lloj përshkrimi të produkteve që duhet të konsumojmë për të ruajtur imunitetin. Domethënë është e rëndësishme që mëngjesi të ketë karbohidrat kompleks dhe do të thotë bukë, tërshër, këto janë elementet ushqyes që mund të përdoren në mëngjes, ose biskota integrale të bëra në shtëpi do të ishte idealja, të kemi 100-150 gram frutë të njom, 10-15 gram fruta thata. Është një mëngjes ideal. Nëse shtrydhim një gotë lëng portokalli dhe evitojmë të pjesën e frutave të njoma, prap do të ishte okay. Në pjesën 11-11.5, 125 gram, ky është porcioni ditor i një të rrituri jogurt dhe mund të konsumoj 100 gram të frutit të njom që lam nga mëngjesi, bashkë me 125 gramshin e jogurtit që vendosëm në pjesën e zemrës. Drek do të ishte mirë që të kishim proteinën shtazore në sasi që na duhet. Dhe nëse marrim peshkun, 150 gram sardele, shoqëruar kjo me një sallatë me gjethe jeshile, 80-100 gram, gjithmonë janë të përcaktuara dozat që dhe trupi të ndjehet në mënyrë korrekte, jo i fryrë. Sepse nëse unë do thoja 200 gram sallatë jeshile, nuk është se na ndikon në pjesën e kalorive, por na ndikon në pjesën e të trajtuarit të stomakut në gjerësinë e tij. Kështu që 80-100 gram sallatë jeshile dhe marrim pjesën e karbohidratit kompleks që mund të zgjedhim të zjejmë makarona të zeza, oriz, ose mund të marrim 80 gram bukë. Pjesa e mbazites gjithmonë 200 gram frut, 200-250 gram edhe në varësi të organizmit ose aktivitetit fizik që ka bërë çdo njëri nga ne. Në darkë mund të marrim të supën, që ishte kaq e mirë me perime, mund të shtojmë 30 gram oriz ose 30 gram makarona të zeza dhe ta shoqërojmë me 60 gram pul, një sallatë me tonë ujë, me pak protein që trupi të rrijë dhe të flerë mirë gjatë natës. Çajin edhe çokoladën edhe okej për të konsumuar? Patjetër. Domethënë mund të konsumojmë e zëm në frutin e njom që kemi të pjesës së mbasdites dhe 30 gram çokoladë të zezë, ose me frutin e njom që kemi në pjesën e mbasdites dhe 15 gramshin që unë lash mangët në pjesën e mëngjesit, që të vijojmë dhe pak të ngopur për gjatë ditës. Mos e konsumojmë të gjitha gjërat në një moment. Ishte kënaqësi. Faleminderit që ishe me mua sot. Shpresoj që dhe shikuesit kanë qenë të vëmendshëm duke mbajtur shënime të gjitha këshillat që na dhe. Ne shpresoj të takojmë sërish së bashku për të diskutuar të tjera tema që lidhen pikërisht me shëndetin dhe ushqyerjen e shëndetshme. Faleminderit, ishte kënaqësi. Vemi në publicitet.